mësim si gjithmonë, por ne vazhdojmë punën në Institutin e Shëndetit Publik. Pa diskutim edhe me furnizimet, ndërkohë që po që u bërë dhe pedije, modën ato 11.000 testet që unë ardhurë nga fondi i qeverisë shqiptare. Këto janë materialet që kanë ardhur, furnizimi? Është në fakt i gjithë seti nga marrë nga tamponët këtu, tuba dhe llojeve të ndryshme, solucionet që na duhen. Thirrjet janë më të pakta, por ne po bëjmë gjurmim aktiv. Dhe gjurmimi aktiv është që natyrisht ne i kërkojmë raste, kontaktet natyrisht po hetohen që të gjitha, dhe natyrisht merren gjitha masat për çdo rast. Nga ana tjetër, ne po ndërtojmë një surveillance sentinel të përforcuar. Pra ne kemi pasur në 6 spitale, tani po shtrim në më tepër spitale. Por isim numrat e qendrave shëndetësore të cilat do të marrin pjesë në surveillance sentinel, kështu që kjo do të vazhdojë gjatë verës, në mënyrë që të gjitha rastet me shenja respiratore do të testohen për koronavirus. Në fakt nuk është hera e parë që unë vi dhe vizitoj Institutin e Shëndetit Publik dhe pikërisht laboratorin e referencës që ne kemi për të gjithë sëmundjet infektive. Duaj që të falenderoj ekipin drejtues të Institutit të Shëndetit Publik, por mbi të gjitha edhe ata të cilët kanë qenë në ballë të punës, që kanë punuar 24 orë në 7 ditë javës me vetmohim dhe sakrificë, po dhe me një profesionalizëm të pashëmbullt për të përballuar të gjithë këtë situatë, por puna nuk ka ndalur për asnjë orë të ditës dhe të natës për të patur rezultatet në kohë reale, për të analizuar të gjithë territorin e vendit dhe për të bashkëpunuar me gjithë institucionet e shëndetësisë. Ka qenë dhe do mbetet një punë e madhe për të bërë edhe në vijim, pasi tani që shohim që kemi një qëndrueshmëri për sa i përket zbulimit të rasteve, puna bëhet akoma më e vështirë. Akoma më e vështirë sepse duhet kemi më shumë vigjilencë në territor për sa i përket të gjithë vlerësimit të rasteve të dyshuara, por edhe kontakteve dhe zbulimit të tyre të mëtejshëm. Ajo çfarë është e rëndësishme është që ky laborator të vijojë të ofrojë të njëjtin standard, por të jetë edhe në vijim i furnizuar, pasi çfarë kemi bërë deri më sot është që kemi qenë në një linjë me strategjinë e miratuar edhe me të gjithë rekomandimet e strukturave ndërkombëtare. Çfarë duhet tashmë nga ky moment dhe në vijim është forcimi i kapaciteteve të laboratorit të Institutit të Shëndetit Publik për të vijuar dhe për të patur testime dhe për të gjurmuar dhe për të izoluar me strategjinë e hapjes dhe me hapjen e sektorëve dhe tashmë me hapjen e fashave orare. Ne do duhet që të jemi vigjilent dhe të rrisim pikërisht gjithë dhe të përmirësojmë sistemin tonë të informacionit, qoftë për sa i përket sistemit parsor, ashtu siç e tha dhe profesori Shbino në raport me qendrat Sentinel, në raport me surveillancën aktive, në raport me të gjithë spitalet e vendit për të mundësuar që në kohë reale ne të vijojmë pra të kemi testimin e rasteve dhe të gjurmojmë dhe të izolojmë raste në mënyrë që ne të kemi parandalim dhe gjithashtu kufizim të përhapjes së virusit. Nga ana tjetër me testimet e serologjisë për evidentimin e krijimit të antitrupave ne kemi vijuar, janë më shumë se 1000 personel mjekësor të cilët janë testuar për analizën pra serologjike për krijimin e antitrupave, rreth 8% e tyre kanë krijuar antitrupa, pra rezulton një 8% të cilët kanë IgG pozitive, që do të thotë që çfarë është deri më sot evidentuar, është ajo çfarë vetë ekspertët e komitetit vetë ju keni parashikuar pra dhe mund të themi që kjo ka qenë një strategji shumë e mirë e cila ka rezultuar suksesshme deri më sot, por kjo nuk mund t'na bëj të vetkënaqur për të mos u përgatitur për atë që ka nesër. Ndaj ne do të vijojmë të forcojmë kapacitetin e Institutit të Shëndetit Publik, do të vijojmë të rrisim stokun e testeve që ne të mundemi pra të garantojmë pikërisht mbulim sa më të mirë të territorit, evidentim sa më të shpejt të rasteve me COVID-19 në mënyrë që të izolojmë të raste dhe të ndalojmë pra apo të kufizojmë shpërndarjen apo përhapjen e këtij virusi të rrezikshëm.